I vendosur në mesin e aksit rrugor që lidh Shkodrën me Pikalimin kufitar të Hanit të Hotit, qyteti i Koplikut gjatë 20 viteve të fundit ka njohur rritjen më të lartë demografike në të gjithë zonën veriore të Shqipërisë. Që nga viti 1992, ky qytet ka dhjetfishuar numrin e banorëve, gjë që sipas kryetarit të bashkisë Ramadan Likës lidhet jo vetëm me pozicionin gjeografik, por edhe me pasoritë natyrore të zonës. Qyteti i Koplikut në mënyrë të veçantë ka një popullsi për rreth 11320 banorë aktualisht. Dhe, më krasua, me disa vite për para, qytetit i publikut mund të them që ka një nërritjet matë mlaja të qyteteve në Shqipëri, përsa i përket fluksit të pashoportizime që vinë në këtë qytet. Emaqinoni ju, se në vitin, 92 qytetit i publikut ka pas një popusi rëtë, 1400 sa banorë. Aktualisht në bashkin e Kopliku trajtojnë mendim ekonomike 400 familje, ndërsa pjesa tjetër punojnë kërësish në bujësi, në kultivimin e bimëve e të rovajore dhe të duanit. Zotilika thosë se rrëdhë 65% e si përfaqës e tokës bujësore punojnë gjë që ka përmirësuar ekonomin e familjeve të qytetit. Ndorko pasorit të qytetit Koplikut janë edhe rruga komtare që përshkohet për mes qytetit, si dhe bregu i liqenit të shkodrës si një nga vlerat e rala natyrore të Shqipëris. Dering të momente, puna jona është kanë fokusuar që ky breg liçianit mos të preket nga ndërtimet e palishme që mendoj ja kemi arritë qëllimit. Dhe për këtë duhet të falenderoj edhe mirë kuptimin qytetarë që në këtë na kanë mirë kuptuar dhe sot mendoj që tu pas parasysh edhe vizet e shpejta të qeverisë shqiptare për sa i përket regjistrimit pronave, si janë gjaja më e rëndësishme. Ne po punojmë ngusht me masën e regjistrimit të pasurisë dhe të palojshme që në një afat të përkurtë të, të stabilizojnë të gjitha pronat në qytetin e Republikut. Dhe mendoj masaj projektet për bashkinë e Republikut do jen të jenë të vazhdueshme për më hap rrugën investimeve, pse jo edhe në pranimet donatorëve të huaj. Vitet e fundit në qytetin e Koplikut janë ngritur disa ndormarje të përpunimit të bimve medicinale si dhe të prodhimit të verrave. Ndërko qeveri e shqiptare ka miratuar disa vite më parë ndërtimi në Koplik të një zone industriale, por si pas kërë bashkja Kutlika për shkak të krizës ekonomike globale, investitori italianë është tërhequr duke vënua realizimin e këti investimi me interes për gjithë qarku në shkodrës. Bashkja Koplikut, o lësot, në të momente që flasin në presim, nga ditë në ditë, që realishtë këj projekt, të jenë konkret dhe tashma, i zbatushën për këtë qytet, aktualisht mund të them që në basë informacionë në shkresave, zërtare, që ne disponujmë në korespondencë me qeverin shqiptare, ne dërin këto momente kemi një përgjigje që po vazhdojmë të gjemë një denator të dytë përsa për këtë të investimi. Pra, që do të thotë, akoma ne vazhdojmë edhe kemi binin që kjo investim do të jenë realitet në qytetin e Koplikut. Ndërkohë në Koplik po punohet për ristrukturimin e aksit qendror të qytetit, si dhe përfundimin e Onazës, pjesë kjo aksit kombëtar Shkodër Hanihotit, për zërin e Amerikës nga qyteti Koplikut Pëllumsulo.